Besimtarët ortodoks kremtojnë të dielën e tretë të Kreshmës së Madhe, e njohur si Falja e Kryqit. Gjatë liturgjisë hynore në katedralen Ngjallja e Krishtit, kryepiskopi Joani bëri thirrje për reflektim shpirtëror dhe pranim të sakrificës si rruga e vetme drejt ngjalljes. Nëse ne nuk shkëputemi nga pasionet e botës dhe nga gjithë kënaqësitë që mund t'japi bota, ne nuk mund ta pranojmë kryqin. Kryqi do bëhet për ne një barrë jashtëzakonisht e rëndë. Nëse ne shkëputemi prej tyre dhe e mohojmë këtë pseudo vete, kryqi do jetë një gëzim shumë i madh. Prandaj dhe troparët e kishës thonë, me anë të kryqit erdhi gëzimi në botë. Si erdhi me anë të kryqit gëzimi në botë? Le të meditojmë rreth këtyre fjalëve, se shpeshherë dëgjojmë dhe nuk ndalojmë. Kryqi ishte një instrument vdekje, një vdekje shumë të tmerrshme. Si nëpërmjet kryqit erdhi gëzimi në botë? Sepse Zoti nëpërmjet kryqit e mundi vdekjen. Dhe gjithë secili nga ne nëpërmjet kryqit mund ta mundi vdekjen, për të vdekësuar gjithë pasionet që e shkatërrojnë atë. Shumë gjëra që mund duken gjalla tek ne nuk janë të gjalla. E shumë gjëra që mund duken të vdekura nuk janë të vdekura, por janë të gjalla. Sa më shumë ne e vdekësojmë pasionet e ndryshme që kemi ne, aq më tepër kryqi fuqizohet brenda shpirtit tonë. E Zoti na thot ne që ta mohojmë veten tonë e të marrim kryqin. Të mohojmë veten tonë do thotë mohojmë çfarëdo lloj ligësie që kemi në shpirt, inate, mërira, zilira, çmira, dhe gjithçka tjetër që shkatërron njeriu. Kjo është pseudovetja. Prandaj dhe Zoti na kërkon e fillimisht që ta mohojmë veten tonë, që të shkëmputemi nga çfarëdo lloj dëshire që kemi ne në këtë botë që është e shtrembruar. Dhe nëse ne shkëputemi nga kjo gjë, kryqi do fillojë të bëhet i lehtë. Përmes një mesazhi drejtuar besimtarve, kryepiskopi Joani u ndalte domethënia e kryqit në mesin e periudhës së Kreshmës. Sipas tij, kryqi nuk është vetëm një simbol vuajtjeje, por një burim ngëshëllimi dhe shprese për çdo që ndihet i lodhur shpirtërisht. Ai kritikoi prirjen moderne për të kërkuar një krishterim pa sakrifica, duke theksuar se mjekimi i shpirtit vjen vetëm përmes mohimit të egos dhe pasioneve negative si zilia dhe krenaria. Kisha ngre kryqin, pikërisht për të na kujtuar ne për veprën shpëtimtare të Zotit, për psimin e tij dhe për të pasur një lloj ngushëllimi dhe shprese dhe kurajo. Dhe madje Sinaksari e përshkruan në mënyrë poetike, ashtu si një njeri që udhton shkretir dhe gjen një pemë plot me fletë dhe qëndron atje për të pushuar duke pirë ujin që ndodhet pranë, ashtu dhe kisha ngre kryqin për të pasur në një shpresë të madhe. Po përse kisha thot që me anë të kryqit erdhi gëzimi në botë? Njerëzit sot nuk e duan kryqin. Madje edhe të krishterët duan një krishterim pa kryq, pa vuajtje, pa sakrifica, pa përpjekje. Nuk mund të ketë dot një krishterim pa kryq. Nëse ne nuk e pranojmë kryqin, nuk mund të jemi dot krishterë të vërtetë. Kryqi mund të duket shumë i vështirë, por është një mjekim. Prandaj dhe Zoti në Ungjillin e sotëm na thot një mësim shumë të rëndësishëm për gjithë secilin nga ne. Edhe kur i dim fjalët, na kujton përsëri. E thot këto fjalë: kushdo që dëshiron të vi pas meje, të mohojë veten e tij, të marrë kryqin e tij dhe të vi pas meje. Çfarë duhet thonë këto fjalë për ne sot? E para është shumë e rëndësishme, sepse Zoti nuk na detyron ne, por thot kush dëshiron ta bëjë. Zoti respekton vullnetin e lirë çdo njeriu. Ne jemi të lirë të krijuar nga Zoti, të lirë edhe për të mëkatuar, ndonse mëkati do na shkatërrojë ne. Po Zoti na ka krijuar një qenie të lira. E kjo është e ngjashmëria dhe ikona e Perëndisë që ndodhet tek ne. Ne jemi qenie edhe persona të lirë për të vendosur realisht se çfarë duam të bëjmë. Dhe e dyta thotë që të mohoj veten e tij. Këto fjalë shpeshherë për njerëzit ndoshta i lexojnë, por nuk ndalen. Përse Zoti na thot ne që të mohojmë veten tonë? Sepse Zoti e jep kryqin si mjekim dhe ai e di që vetja jonë është deformuar. Kryepiskopi u bëri thirrje besimtarve të kërkojnë suksesin në sytë e Zotit dhe jo te pasuria apo fama e kësaj bote, pasi humbja e shpirtit është humbja më e madhe e njeriut.